Grabitja ndodhi brenda avionit të pasagjerve, autorët të rëmbyen rreth 10 milion euro të disa bankave. Detajet të reja. Grabitja rreth 10 milion eurove në aeroportin e Rina, si ditën e sotme kanë nxjerrë në pa, skandalin me sigurinë në aeroportin e vetëm ndërkombëtar të Shqipërisë. Ky është rasti i tretë që shuma të mëdha parash grabiten brenda perimetrit të aeroportit, megjithatë, siguria mbetet në nivelin më të ulët. Mësohet se grabitësit kanë qenë 4 persona me uniforma ushtarake, të cilët ndodheshin brenda një furgoni me mbishkrimin hetimi tatimor. Rreth orës 15:05 minuta, autorët kanë shpërthyer derën e rrëthimit të pistës së aeroportit, duke u përplasur me furgon dhe më pas janë drejtuar aeroplanit ku po kryhej ngarkimi parave. Raportohet se grabitja ka ndodhur në brendësitë të aeroplanit me pasagjer civil, por ka të ngjarë të ketë ndodhur në pjesën e poshtme të tij. Duke kërcënuar me armë rojet e kompanisë së sigurisë Nazeri, autorët e maskuar kanë arritur të rëmbejnë rreth 10 milion euro të disa bankave të nivelit të dytë, para që do të dërgoheshin në Vjenë, Austri. Autorët i kanë vendosur armët në kokë rojeve të kompanisë private dhe kanë hyrë në barkun e avionit nga ku kanë marrë thasët me para. Ata kanë tentuar të largohen, por në ndjekje të tyre janë vënë forcat e FNSH-s dhe ato të policisë kufitare të Rinasit. Rreth 1 kilometër larg vendngjarjes ka patur dhe shkëmbim zjarri. Autorët kanë hedhur një granatë në drejtim të forcave të policisë. Gjatë shkëmbimit të zjarrit ka mbetur i vrarë një prej grabitësve, ndërsa tre të tjerët janë larguar me shumën e madhe të parave. Pak minuta më pas në vendin e quajtur Ura e Bratit, raportohet se është gjetur një makinë djegur që dyshohet se i përket autorëve.